A keni menduar ndonjëherë pse një promovim për një koleg mund të ndihet si diçka personale, edhe nëse pëlqeni atë person, apo pse një bonus i vogël ndonjëherë mund të motivojë më shumë se një pagë e lartë. E po, përgjigjja nuk qëndron thjesht te parat. Ajo fshihet në një llogaritje psikologjike që të gjithë ne e bëjmë, shpesh pa e kuptuar. Kjo është teoria e barazisë së Stacey Adams, dhe në këtë analizë do të zbulojmë se si kjo ide kaq e fuqishme formon gjithçka, nga motivimi deri tek kënaqësia në punë. Mirë, ja si do ta zbërthejmë këtë temë. Fillimisht do të kuptojmë bazat, vetë ekuacionin e barazisë. Më pas, do të shohim se çfarë ndodh kur ky ekuilibër prishet dhe pasojat janë goxha dramatike. Prej aty do të kalojmë te zgjidhjet praktike për të ndërtuar drejtësi. Dhe në fund, do ta sjellim këtë teori 60 vjeçare në ditët tona për të parë sa aktuale është sot. Pra, le t'i futemi thelbit. Në zemër të kësaj teorie është një ekuacion i thjesht, por thellësisht njerëzor, që ne e llogarisim vazhdimisht në mendjen tonë për të matur nëse po trajtohemi drejt apo jo. Kjo është pyetja themelore. Çfarë do të thotë vërtet drejtësi? Nuk është thjesht një ndjenjë vagullt apo jo? Është si një peshore mendore, ku ne vazhdimisht peshojmë atë që japim kundrejt asaj që marrim. Një llogaritje komplekse që ndodh gjatë gjithë kohës në prapasken. Dhe pikërisht këtu qëndron thelbi i idesë së Stacey Adams në vitin 1963. Ai tha se motivimi jon nuk vjen thjesht nga shpërblimet që marrim. Jo, ai vjen nga perceptimi i drejtësisë. Ne peshojmë vazhdimisht atë që japim kundrejt asaj që marrim. Por ja ku vjen pjesa më interesante. Ky gjykim nuk bëhet në boshllëk. Ne krahasojmë raportin ton me raportin e njerëzve të tjerë përreth nesh. Le t'i zbërthejmë këto dy anë të peshores. Në njërin anë kemi inputet. Kjo është gjithçka që ne investojmë në punë, orët, mundin, eksperiencën, por edhe gjëra më pak të prekshme, si besnikëria, përkushtimi apo sakrificat personale që bëjmë. Në anën tjetër kemi outputet, shpërblimet, dhe nuk bëhet fjalë vetëm për pagën, mos u gaboni, këtu përfshihet gjithçka, nga njohja dhe lavdërimi, te siguria e punës dhe mundësia për të punuar në projekte interesante. Le ta bëjmë këtë pak më konkret. Të themi, ja ku kemi Marian, një inxhiniere. Ekuacioni i saj i barazisë duket kështu. Në anën e inputeve, ajo sjell një diplom master, 10 vjet përvojë, mentoron kolegët e rinj dhe shpesh qëndron deri vonë. Në anën e outputeve, ajo merr $95,000, sigurim shëndetësor, opsione aksionesh dhe çështet besore, projekte inovative. Por ja ku është çelësi. Maria nuk e bën këtë llogaritje në boshllëk. Ajo vazhdimisht e krahason këtë balancë me atë që shete kolegët e saj. Por çfarë ndodh kur kjo peshore kaq delikate anon? E po, pikërisht atëherë fillojnë problemet e vërteta, dhe ato kanë një kosto reale. Një kosto psikologjike për punonjësin dhe një kosto shumë të rëndë financiare për kompaninë. Shikoni këtë shembull. Është nga jeta reale. Kemi Jamesin dhe Patrician, dy menaxher marketingu me përgjegjësi dhe performancë pothuajse identike. Për Jamesin, gjithçka ishte në rregull, peshorja ishte në ekuilibër, deri në atë ditë kur zbuloi diçka. Patricia fitonte $15,000 më shumë në vit. Në atë moment, asgjë nuk ndryshoi realisht në punën e tij, por gjithçka, absolutisht gjithçka, ndryshoi në perceptimin e tij. Përballë kësaj ndjesie pa drejtësie, James bëri pikërisht atë që parashikon teoria. Hapi i parë, ai ndryshoi inputet e tij, nuk qëndroi më vonë, nuk mori më përsipër detyra shtesë. Më pas, u përpoq të ndryshonte outputet, kërkoi rritje page, por u refuzua. Në fund, kur asgjë tjetër nuk funksionoi, ai mori hapin më drastik. Filloi të kërkonte një punë tjetër. Kjo sekuencë tregon saktësisht se si njerëzit përpiqen me çdo kusht të rivendosin ekuilibrin e humbur. Dhe largimi i Jamesit nuk është thjesht një histori e trisht, ka një kosto reale. Imagjinoni të humbisni 5 punonjës të mirë të shërbimit ndaj klientit në vetëm 3 muaj, sepse ata mendojnë se nuk po paguhen drejt. Kostoja totale, ja ku është, $115,000. Dhe ky numër nuk përfshin vetëm rekrutimin, ai përfshin trajnimin, produktivitetin e humbur, ndikimin në moral. Është një kosto masive që shpesh fshihet nëpër bilance. Dhe kjo na çon tek një pikë vërtet e rëndësishme, e theksuar nga Sarah Chen, një drejtore me përvojë në burimet njerëzore. Ajo thotë, largimet e lidhura me pabarazin janë problemi më i kushtueshëm, por shpesh i padukshëm. Është tamam si një iceberg. Kostoja e vërtet fshihet nën sipërfaqe dhe shpesh injorohet derisa dëmi të jetë bërë. Mirë, mjaft me problemet. Le të flasim për zgjidhjet.
Duke qenë se gjithçka rrjedh nga perceptimi, si mund ta ndërtojmë një sistem që jo vetëm është i drejtë, por që është më e rëndësishmja, perceptohet si i drejtë nga të gjithë? E gjitha mbështetet në 3 shtylla kryesore. E para, transparenca, të jesh i hapur për mënyrën se si merren vendimet. E dyta, konsistenca, të sigurohesh që rregullat vlen njësoj për të gjithë. Por shtylla e tretë, dhe ndoshta më e fuqishmja, është drejtësia procedurale. Kjo është ideja gjenjale që njerëzit janë të gatshëm të pranojnë një rezultat që nuk u pëlqen, përsa kohë që besojnë se procesi për të arritur aty ishte i drejtë. Pra, si duket kjo në praktik? Nuk është diçka abstrakte as pak. Do të thotë tu japësh punonjësve një zë, të shpjegosh arsyet pas vendimeve, të zbatosh rregullat barabartë. Dhe një nga mjetet më të fuqishme për ta bërë këtë është kryerja e auditimeve të rregullta të barazisë së pagesave. Kjo është mënyra për të përdorur të dhëna për gjetur dhe rregulluar ato pabarazit që nuk shihen me sy të lirë. Dhe janë një shembull perfekt se sa i fuqishëm mund të jetë një auditim i tillë. Në një kompani, analiza e të dhënave zbuloi një hendek page prej 8% midis burrave dhe grave në departamentin e shitjeve, i cili nuk mund të shpjegojë me asnjë faktor tjetër. Pa këtë analizë, problemi do mbetej thjesht një ndjenjë, por me të dhënat në dorë, kompania mund të ndërhynte me saktësi kirurgjikale për të mbyllur atë hendek. Kjo teori mund të jetë 60 vjeçare, por më besoni, në botën e sotme të punës hibride dhe bisedave për drejtësi, ajo është më aktuale se kurrë. Le të shohim se si na ndihmon të lundrojmë në disa nga dilemat më moderne të punës. Mendoni pak për botën e punës sot, është plot me dilema të tilla. Për shembull, puna në distancë. A duhet të paguhet ndryshe dikush që bën të njëjtën punë vetëm sepse jeton në një qytet më të lirë? Ose si e balancon pagën e lartë për një të sapo ardhur me një aftësi të rrallë kundrejt pagës së një punonjësi besnik me vite shërbimi? Shikoni, teoria nuk na jep një përgjigje magjike po ose jo. Na jep diçka shumë më të vlefshme, një kornizë për të menduar dhe komunikuar rreth këtyre sfidave komplekse. Dhe kjo na sjell në përfundimin kryesor, në idenë që duhet ta mbajmë mend nga gjithë kjo. Siç e përmbledh në mënyrë të shkëlqyer Saracen, barazia ka të bëjë me percepcionin, jo vetëm me realitetin. Drejtësia nuk është thjesht një formulë në një Excel, është një ndjenjë që ndërtohet përmes komunikimit, transparencës dhe besimit. Këto janë po aq të rëndësishme sa vetë numrat. Dhe kështu, do t'ju lëm me një pyetje për të menduar. Mendoni për mjedisin tuaj profesional. Cila pikë krahasimi, cili supozim, cila zonë e paqartë mund të përfitojë nga pak më shumë transparenca? Sepse, në fund të fundit, ndërtimi një vendi pune më të drejtë nuk fillon me zgjidhje gjigante, por me pyetje të vogla të sinqerta dhe me kërkimin e qartësisë.